nuk e di a ka një aspekt gjinor për friksion, por duhet t'jemi të ashtu. Edhe ata që ka të tonë, zotërija, është shumë e rëndësishme, që njërës kanë të vështirë të dalojnë mes publikës dhe privatës. Edhe unë jam irlandes, pra për gjermant, pra amerikant, pra anglesë, pak më vështirë me kuptu Kosovën, sepse ati janë pak më të lidhë me njerë tjetër. Por për ne, Kosovar, Shqiptar, irlandes, është njësoj, krejt e dim, kush është kush e si po lidhë njerë me tjetër, po aj është qika e dajës mesurës të edhe ne kemë njëtë, ne kemë njëtë. Një land ka pasur një regull, që policët prej Dublinit i kanë quar jashtë në përfshatrëve, edhe nuk i kanë lejuar me punën Dublin, edhe për kundërzi, sepse janë tepër lidhur me shoqërinë. Kam e qenë ma vështirë për Kosovë. Se si anglezët po rrimesh në përshtëpijën tjere, nuk kanë këto lidhë familjare shumë të kushta edhe mund të ndalojnë. Ka me qene vështirë për Kosovën, kjo të më thënë që ka nëvoj për ma shumë vunet edhe ma shumë të rrimerit. Edhe me hupë pak shokë. Së përdu me thonë që ka me qene e lehtë, por nëse dikosh bandi që ka kërë që duhet të pakoqimin. Edhe unë i kam bolë. Edhe nuk është të rehashme, por unë i kam raportu njëni për shokë ma të në gusht për diçka. Edhe ajo ka kuptuar, por ka qene vështirë. Edhe thash në fund, për shoqëria kam vjetuar, edhe jemi prap shokë, por përdu me thonë që kam i qene edhe. Kush është? Faleminderit, jam Besa Qireze, zyrtare për barën zgjuar në Ministrinë e Komunitetëve. Zotri ambasador, kemi knasin që të kemi këtu prezent dhe të falenderojmë shumë dëmëdhëm për opinionet e tua shumë pozitive që japën si në aspektin politik që të ashtu dhe shëqëror. Unë deshta të bëjnë një pytje për arsuj se korupcioni faktikisht në institucionet po vjen nga politika gjithashtu edhe nepotizmi që është mjaft i përhapur në institucionet. Dhe të tri parimet, të tri lerat, faktikisht trimëria është më e mira, po gjithashtu është edhe më dëmtuesja. Është se personi që bëhet më trim nuk pëson vetëm, po pëson me rrath ose familje. Desha të bëj një pyetje, si se korrupsioni nuk shkon individual, po në mënyrë rrjete. Si kish me qenë, do me thonë, ndikimi ose reagimi i një rrjeti korrupte në një institucioni në Britaninë e Madhe. Dhe gjithashtu, prapë e për një pyetje rreth neglizhencës ose zbaritjeve të proceseve gjyqësore në aspektet korruptive, a kish pas mundësi, do më thonë, Britaninë e Madhe me Kosovën me pas një marrëveshje për gjykatësit e rinjë, se këta të vjetërit se besoj që mund ndryshojnë gjykatësit e rinjë, të bëjnë një trajnim ose rreth integritetit dhe panëshmërisë, drejtësisë. Po, por dikush të korruptuar nuk të dhe korruptuar ma mirë nëse trajnohet ma shumë. Sa trajnime kemi posë të kësirë në komentarit dhe rritash për zërtar edhe së mështë për gjukatës, kemi pasur mikut, mështë me dhe kemi pasur leksën, nështë janë trajnuar për integritet edhe mështë korupcion qindra herë. Për do kjo duhet të do më thënë që Kosova është vendi me ma pak korupcion në botë. Nuk është që nuk din që është korupcioni, nuk dëshërën të reagojnë. Edhe kjo nuk mund t'jenë ma qatë, është qështje në punetit. Nuk e di që më të bëjmë. Duhet një punet prej klasës politike për të trajtuar. Unë kam dëgjuar për këto reformet që jam propozuar prej Ministrës e Drejtësisë, unë e një, unë thonë Izahe, jo publik, po ajo ka punuar në ambasadën britanike. Unë kam tentuar për një vit e gjysë ta mesoj të për një, kur s'kam spatë sukses. Dështoj, ajo nuk din, ose kur dali prej ambasadës nuk ka dit me që shme gëni. Po pres rezultatët. Me thonë që do të reformoj një shka, është mirë, po do të kërkojmë një reform të mirë fillët. Një gjukatës i korruptuar që pranon kështë bërdërime,
nuk do të ndryshoj me ti tash, nëse ai edhe gjithmonë është ai ka 55 vjet. Por, tja është, si reagon zyre I harove dhe në ngisht, e standarde profesionale kundër ti. Si reagojnë kolegë? Kjo është pyetje, edhe unë besoj që ka mundësi, po duhet vesh një njeri me ngrizëre. Edhe mështë ndaj tjetërin, mështë ndaj të tretin. Edhe kur keni pas një shëngjeri njerëzve që kanë do, edhe që kanë pa një reagim të mirë prej organëve, mund të ndryshojt kultura. Nuk duhet shumë hapa. Me atë projektin e rekrutimit, kemi 25 pozitët, nuk është shumë. Nuk do të rekrutojmë se cilin zyrtar në Kosovë, dhe kjo nuk është, për mua, kjo nuk është e pranueshme. Kosovë është shteti I pavarur dhe duhet të marrë përgjegjësi për vetën. Nuk jeni më fëmi I bashkësisë ndërkombëtare. Por, shpresoj me shembull, nëse zbatohet ashtu, shembull e 25 vendeve punës që janë rekrutuar sipas procesit, dhe jetë si pas nepotizmet, kjo mund të thyë kulturën. Edhe kur me rastin e 26, mas projektit, dikush të nëton të manipuloj që shoqëri civile, që zërtar, që kretë të tjerë, do të reagoj. Me thonë, kjo ka qenë praktika vjetër, po kemi kreju praktikën e rekash. Kemi kopër një. Vetëm edhe një pytje të shkurt, lutem. Kush ka mikrofonin? Edhe përfundoj. Fati Rësmoni jam për Ministrisë Punës e Miqenë Asocion. Fati Rësmoni për Ministrisë Punës e Miqenë Asocion. Zëti ambasadorë, në kam një pytje, një kërpej nga ju një opinion, si njës si edhe thona shumë të mira në vendin tërë, si edhe ku e shetë një Kosovë në marë në aty në 2-3 vitë. Pandemi. Përshëndetje, ambasador. Jam jetë në bëjupe për Ministrisë Punës e Miqenë Asocione. Dhe ishta të di, cilat janë rekomandimet e juaj, më ambasot dhe situaj për korupcionin, të më vlatë qeverisë e Republikës Kosovës, dhe cilat janë rezultatet të të cilat ju keni mujt me I sëru. Edhe dhe ishta të diska me shtu, se u faktu se administratë dhe publike nuk ka njështë për radizhën, më thonë nuk ka vitë një është në vitë në të, po nuk qëndrën e mund këtë intervjet, mund këtë edhe se përket, më thonë administrata është shumë, ka një shumë kvalifikum, ka një shumë nëgjeshëm, ka një shumë, edhe janë njështë kvalifikum, edhe prej institucionet, dhe kumëtore, për mes të imunet, në ndryshme dhe për mes, më thonë, nuk është prej të zi, sepse ne I për vetë I pjese institucionet, edhe po më ndurë me dhonë, pavarësisht gjithë. Pyetja ime është cilat janë rekomandimet e juve dhe në qeverisë. Aspektin korrupsionit. Kjo është, anime, unë këthem kjo pytje edhe, pra, e leksi. Sa raste ka kryer e leksi në derin në fund? Sa me ndoni? Shumë pak. Qërë më të nëzër? Zero? Një numër? Shumë pak. Êshtë
gati 60 tash. Askush nuk dëgjon, edhe krijon një narrativ që s'kam bo asgjë. Edhe kjo nuk është, fani, kjo nuk është e vërtet. Kam pasur 60 raste, edhe ka ende që janë gjykuar në instancën e parë, edhe që apelohen edhe që, që mund të shkojnë deri në fund. Pra, kjo është pyetja e parë, kam një pjesë e ditë, që unë nuk mund të mbaj në mend, asë një vend të botës që ka fituar, o që ku është fituar, luftën këndë korrupsionit ose këndë krimit të organizuar, vetëm me pjesëmarrjen do të heqë prej suajve. Lituania, para antarësimit në Bashkimin Evropian, është treguar që nëse nuk luftohet korrupsioni, nuk luftohet krimi organizuar që ndikon edhe në Evropë, nuk do të pranohet. Edhe për 2 vjetë ka reaguar ashpër, edhe kanë traktuar probleme. Do më thënë që zgjidhja vjen vetëm për Kosovarët. Edhe si kanë ndihmuar, kanë trajnuar, edhe ka bërë diçka. Po mos mendoni që dikush tjetër do të zgjidhet për Kosovën. Këtë pyetje tjetër për rekomendimet, me zbatu ligjin, me hek hapsirat, me hek edhe sidomos, me hek mundësin për zyrtarët dhe gjykatë të vendosin si pas opinionëve të tjere. Këni dëmëtorë për gjithë në Kosovës 6 milion euro që gjopë 500 euro. Pra duhet të ketë regullet edhe rekomendimet ma sakë për dënimet. Edhe kur shokë Kosovën mas 2-3 vitesh? Kjo është pyetja e mirë. Tëse di kur shokë Kosovën mas 10 ose 15. 2-3 vitesh, do të kemi edhe një zgjedhje, ose sot, ose mas 2 vitesh, ose mes, kushtin. Por, kjo varet plotësisht prej votuesve. Me thonë një signal. Unë nuk duhet të them që krejt janë korruptuar, sepse nuk e besoj. Unë e di, personalisht politikanë të cilin parti që janë korruptuar, edhe që nuk janë korruptuar, por është e mundshme për votuesit të qojnë një mesazh për çka kërkojnë. Edhe kjo është shumë e rëndësishme. Shumë faleminderit për kohën, faleminderit që duhet të...